Mirëmëngjes e Kuran. Mirëmëngjes e Agnesa, mirëmëngjes. A qumë prej gjumit, edhe nëse jo artë kështu pak si Zhak. Jo, unë jam qu herët sëtë, për shkak se jam në artë punës. Aha, oke, okay, qekinin e ke punë, rregull jemi, pa tjetër. E Kuranin e kemi këto ju rollë, e kemi edhe kolegë, mirë po e kemi edhe artist, kështu që normalisht që e kemi të ftuar, e Kuran Sokulli. Ekspozita e dytë personale. Po, edhe sopat e mia të tjera. Po, çka, my broken pieces. Mos po organizojmë veamit. Çka fort sopa janë në fjala. Është fjala për ai gjallë, ai dritare. Që tash më aq e lëgojnë, zonë bash për çito tash po duhet. Po, my broken pieces, unë e kam përdorur në kuptimin e mirë të fjalës. Po normal gjatë jetës njëri ka edhe thymje edhe po arsyeja pse e kam titulluar kështu është për është në kuptimin e mirë të fjalës që artisti e jep një copë nga vetja. E jep një copë... Tak. Dikush mundet me qujtë si gjurëm, dikush si shpreje, si mesazh. Unë kom vendos me titullu kështu që i kom dhanë disa copa nga vetja. Mm-hmm. Edhe për ideja është që një vepër arti nuk përfundon, është pak a shumë si poezia, që poezia thonë që gjithëherë vazhdohet. Njësoj është edhe piktura, kështu që artisti vendos vetë kur e përfundon një vepër, edhe pak a shumë duhet aty me ndodhë një lloj shkputje me pikturën. Artisti vendos kur përfundon një vepër, kjo është arsyeja pse unë kom vendos që një copë thyhet edhe mbetet aty edhe kjo është arsye. Atëre, e pas ke spjegu shumë bukur këto te deklarata edhe në eventin, mundeni me hi edhe në Facebook mjapu këto going ose interesting, ekspozit personale, copat e mija të thyera e Kuran Sokulli, pas ke spjegu krejt procesin prej krijimit, prej idesë një punimit, deri tek realizimi apo përfundimi apo mos përfundimi dhe shkputja, po qka po më intereson është qysh... ku inspirohesht, ja, po qysh vjen me kap një letër edhe me bo një punim, do me thonë mendimet e tua, qysh ti e percepton jetën, për mes stilit abstrakcion geometrik edhe autoportret, do me thonë, qysh e ndërthur që ta, kur, a e ki ashtu qysh jetu najt, në jarët, vjen një moment që e kap një letër, janë i se bën skicën, qysh e njështu? Ka momente që e inspirohesht prej qastit, nga një qast, po... për vetën time mund të them që vet jeta është një inspirim. A të mbledhët kështu në herë apo diçka në ai duhet çose diçka edhe mandi veç shpërthan në punim. Ka edhe asë momente për shembull dëshira për me pas një autoportret. Ka qenë ka mëshme, po nuk ka ndodhur deri tash para kur me thonë, para 5-6 muajsh. Okay. Edhe ajo është një moment kur është një arsye pse ke vendos, nuk ka ndodhë gjatë, po, nuk ka ndodhë gjatë tënë këtyne viteve, ka ndodhë tash. Ekziston një moment, një emocion, po unë kisha thonë prapë se prapë që vetë jeta është një inspirim, eksperiencat, përvoja tona, mendimet tona, rrethit që na rrethan këtë këto edhe... Kjo është ty një artist me vepru ose me kriju diçka. Po. 24 vepra do të prezentohen në Galerinë Oda në qytetin e bukur të Shkodrës më 15 korrek. Sa kanë marrë kohë mi bo këto 24 vepra dhe qka ke shprehë në këto vepra, qka kemi më mujtë me pana në këta ekspozit? Po, këto janë 24 vepra të... artit geometrik, plus është edhe autoportreti që po bohen 25. Kryesisht janë nga jeta e përdeshme. A të me thonë 24 copa, 24 orë, apo vish kam qëllu 24 kështu? I ke pos gati, kam mujtë me thonë 22, 24. Kan mujtë, po. Masë këtu jeta. Po, dhe që kjo është arti, që si cilin e lidh me diçka. Po, kan, jo, kjo nuk asocion, kjo veç që është për shembull një cikël i ri, ose një disa vepra të reja që nuk i kom ekspozu maherët në galeri, kuptohet.
Po, që edhe ata që e shiqojnë mund me interpretua edhe si 24 orë, apo po, se mujn, arti mund të mund interpretu në mënyra ndryshme, si cilje me marë për veti. Absolutisht, absolutisht, është për ata është edhe shijet janë ndryshme dhe ajo është e bukura e kësaj bote që njerëz të kanë... E po ndryshe. Po, kanë thua që edhe një liber të njëjt, kure lexon mas disa kohësh nuk e lexon njëjt, ajo është për shkak se ndrojnë emocionet edhe... Pa. Bot kuptimet. Kjo është e dyta ekspozitë personale apo jo në karrierën tonë deri tashme? Kjo është ekspozita e dytë personale e. Pse është bëgë një far kështu projekt, ja? Bëgë është një far obligim, një far përgjegjësie, ja? Është një obligim për shkak se përveç që asaj që ti duhesh me pas krimtari për me ekspozu, duhet edhe një përgatitje për shembull. Duhet me shkru këtë deklaratën e artistit. Shumë kush nuk e shkruun, po është mirë me shkru. Që aty e unë e kuptoh vaj, qka është ekspozita në fakte. Shumë cool. Po, zakonisht e shkruun kuratori, ose e shkruun dhe një kritik i artit, po edhe bën me shkru edhe vetë autorë. Po e kurazion grejt gazetarë, si te me shkrujt vetë. E vërtet. Që kjo është, mandeja ta shprejnë, është ta të tjerë dikush veç për mes ngjyrave. Është mirë me përgadit, mi përgadit ardashësit, ose vizitorët rrethasaj se qka kanë me pasë, qka pritët. Si do mos kur është arti abstrakt, si është joti që i ki me shumë mjetët geografike, me trekonsha, me oksigjona. E kena pasë dhe ma për para, kërë ke pasë ekspozitën e po anës nga bëj, po i shkon mirë për shikus të edhe dëgjus. Kushen këta artistat e mëdhaj që t'inspirojnë, apo në qëfar levizje a jeti iluminist, stoicizm, qajnë ato të Picasso, Dali, kubizmi, surrealizm. Jo, un bëj pjesë në abstrakcionin geometrik, okay. Edhe fillimisht ka pas. Kush është përfaqësuesi kështu më përfaqësuese më Picasso domethënë Leonardo da Vinci abstraksionit geometrik ndër të parë piktor modern që ka filluar me për shembull me vendos vetëm një katror në Pëlhur ka qenë Kazimir Malevich, ka qenë artist ukrainas. Aje vjen prej konstruktivizmit në Rusi që ndodhë si pak si vjen si rjedhoje revolucionit. Mandej fillon edhe në për Evropë, për shembull me Paul Klee, me Kandinskin, me e të tjerë. E të na, a ka artist kolektu që këti gjondri? Ka edhe të na është Ibrahim Kodra në pikturat e ti ka forma geometrike, po edhe pse thonë që ai ma shumë cilësohet si kur bën pjesë në botën e kubizmet, ai përndryshe ka qenë edhe mek i Pablo Picassos, po është edhe në pikturat e Angel Berishës ka forma geometrike, kështu që të ka edhe artist që jetojnë piktor që në veprat e tyre ka elemente geometrike, por jo vetëm geometri, ka edhe figuracion. Edhe Dali për shembull ka pas edhe ato trekonshat, piramidat, pse është më surrealizëm, a ne kështu. Po, Dali. Shih dokumentari ti. Po, intencione të Dali. Dali më shumë bën pjesë në surrealizëm, ëndra. Po. Okej, Dekora 25, na? Pse Shkodra? Po Shkodra, sepse ka shumë dashuri. Po Shkodra është një qytet i bukur edhe njihet për shkrimtarët edhe poetë, është një qytet i kulturës edhe e një ma afër. E është interesant, Agnes, që edhe për shembull, edhe Kurani mund të na konfirmojë këto, nuk i vetëm, e di që Ironi për shembull qena ka lënë shumë kohë në Shkodër, ka bëj ekspozita në Shkodër. Kemi bendet që Kosovë që shkoj shpesh në Shkodër, do më thonë Shkodra për vazhdojnë. Kemi Shkodrën elektronike. Po, Shkodrën elektronike, që sa shkina me ngru. Janë shumë, për vazhdojnë atë trendin që kanë bëjtë, do shta dhe për i lashësis, që është një farë qerë dhe kulturës. Është një farë qerë dhe është një mes. Tash na jemi krejtë shqiptarë dhe nuk është mirë me...
e një vetën shqiptar si kur shkojmë në Vlorë, një si Shkodër, Shkodra është me një qendër, është me një mes edhe nuk e di, është një farëndjenje pak ma e për afërt. Atëherë, faleminderit shumë e kuran, më 15 korek, ditë shtun, gjysa apo 80% e Kosovës janë qanej, okolla Shkodrës, ka shëndzini, ka ultini, ku të qanej ju qëtë rruga, është verë, do më thonë më 15 korek, prej orës 20 në galerin Oda në Shkodrë, është ekspozita e dytë personale, kuran Sokolit, copat e mija të tyra, shkoni, vizitoni, edhe suksese kuran, faleminderit shumë. Faleminderit, dhe jo vetëm ekspozitën, po Shkodra është e bukur veç me shku kështë prej qefet me pa, kështë që jenë ftu.